përshëndetje në zënës klasës 8. Sot në artin pa morë në dëzhullojmë temë në mësimit impresionizmi. Impresionizmi është një lëvizje arti e shekullit 19, e cila filloi me një grup artistësh me qendër në Paris. Ekspozitat e varura të të cilëve i sollën ato në Duke gjatë viteve 1870 dhe 1880. Impresionistët u përballën me kundërshtim të ashpër nga komuniteti i artit konvencional në Francë. Emri impresionizëm buron nga titulli një vepre të Claude Monet, e cila titullohet Lindja e diellit. Kur kjo pikturë provokoi kritikun e artit francez Louis Leroy, që të monodhoi termin në një përmbledhje satirike të botuar në një gazetë pariziane. Impresionistët synuan të kapin efektin e momentit, shqisor të një skene ose emocioni parë me natyrën. Impresionistët hoqën dorën nga fuqet e tyre dhe ndriçuan paletat e tyre për të përfshirë ngjyra të pastra dhe intensive. Ata braktisën këndvështrimin tradicional linear dhe shmangën qartësinë e formës që më parë kishte shërbyer për të dalluar elementet më të rëndësishme të një pamje nga ato më të voglat. Për këtë arsye, shumë kritik fajsuan pikturat impresioniste për pamjen e tyre të papërfunduar në cilësinë në duke amatore. Parimi i impresionizmit ishte përshkrim realist i dritës, ku artistët kërkuan të kapnin një moment të shpejtë, dhe në qoftë se në këto momente një objekt shfaq portokalli, për shkak të dritës që bie ose reflektimit e tij, atëherë artisti pikturon këtë objekt portokalli. Artistët më nëzë të kësaj periudhe janë Claude Monet, Paul Cézanne, Pierre-Auguste Renoir, Pissarro, Edouard Manet, Edgar Degas, Alfred Sisley e tjerë. Revolucionin që solli piktorët impresionist hapi dyrët e rrymave të reja si post-impresionizmi me pikturat e Paul Gauguin dhe ekspresionizmi me Edouard Munch dhe Vincent van Gogh.